Edhe vlora në objektivin e antidrogus, bimet narkotiket të cilat më pas përdorën për prodhimin e plurit të bardhë kanë zonjë pak si përfashe dhe në qytetin Port Jugor. Kanabis ativa bima vrasëse përveç mbjeljes në vlorë ka gjetur vënd dhe për shëndrimin dhe përdorim të gachëm në përmjet mini fabrikave ilegale. Zyra rajonale kundor drogës në bashkëpunim e forësat e komisaratit të vlorës përveç vendodhis e bimve të mbjellura ka identifikuar dhe vëndet ku trektohet drogë dhe në qytet ku përveç përdoruesve njësasi e madhe dërgohet dhe në Italië. 14 shtetas nga qyteti Vlorës, por dhe fshatrat për rrethësa janë ka purdje në flagrancë nga antidroga dhe policia, ndërkohë që trektonin apo mbanin kanabis apo drogë të pasto në gjepat të tyre.